Zërat e Mesnatës në Radio Tirana 1. Zërat e Mesnatës, çdo mbrëmje në orën 23. It is such a good night to kiss. It is such a good night to dance. It is such a good night to Scooby-Doo-Doo-Doo, Scooby-Doo-Doo-Doo, Scooby-Doo-Doo, love. It's church house, dream house, a schoolhouse, outhouse, on highway number 19. The people keep the sweet eggplant, they call it nightwish. Whoa, nightwish. They call it nightbursilius, nightbursilius. 25 was the speed limit. Motorcycle's not a loading man. You go to store on a Fridays. You go to church on Sunday. They call it nightwish. Whoa, nightwish. They call it nightbursilius, nightbursilius. No whiskey for sale. You can't have no bail. Southwood molasses. It's time you get in jail. They call it nightwish. Whoa, nightwish. They call it nightbursilius, nightbursilius. Not the Brazilians, not Bush. Bravo! Dhe sa herë e dëgjoj zërin, atëherë po I bëj prezantimin siç duhet, në kitarë Xhoni Treni dhe ky zë I mrekullueshëm që u thash do shpërthej gjithë ambientin është Erina Seitllari. Mirëmbrëma të dy. Mirëmbrëma. Është shumë kënaqësi t'ju dëgjoj dhe sa herë dëgjoj zërin tënd, më fut në një dimension tjetër, më jep një emocion aq të bukur dhe të falenderoj shumë që erdhe dhe që po këndon live, se nuk është e thjeshtë të këndosh live edhe në kushte minimale. Shumë faleminderit për ftesën. First of all. Faleminderit. Xhoni, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë aty. Bomba. Mirë, unë po e nis bisedën me Erina, sepse Erina ka pasur një eksperiencë shumë të bukur këtë periudhë, ka qenë në Itali, por ka bërë bashkëpunime të mira. Atëherë, unë kam nënshkruar një kontratë me një label, Frontiers, dhe së fundi kemi realizuar një album. Ky është një album, një projekt I vet labelit Frontiers, që përfshin 5 vajza. Praktikisht ata kanë formuar një grup me 5 vajza. Është karakter international. Pra, jam unë nga Shqipëria, është një vajzë nga Italia, Slovenia, Serbia edhe Suedia. Bukur. Grupi quhet Venus 5. Nice. Venus 5. Girlish. Singli I parë I grupit ka dalë në 22 shkurt, është në YouTube. Dhe përshpozoj që në datën 30 mars, një ditë parë ditëlindjes sime, do më bëj një dhuratë ditëlindje me sa duket. Është singli I dytë dhe pritet pastaj që afër verës të jetë albumi full album. I plot. Dhe do jetë në YouTube, kushdo mund ta dëgjojë. Në çdo platformë. Tani më trego pak si ishte si experience. Domethënë, bëjmë bashkë 5 vajza nga vende të ndryshme. Si unë t'jeve. Atëherë, para se të shkoja kisha të cat fights, you know? Kur janë shumë vajza është ajo ideja cat fights. Dhe të gjitha vokalistët, gjitha këngëtarët, do ishte ajo egoja, kush dominoj. Por ishte totalisht ndryshe, me thënë drejtën. Dhe pse pa shumë ngjashmëri me vajzën nga Serbia dhe nga Slovenia, se Ballkan mo, por që ishin shumë pozitive, patën një connection më njëherë, me thënë drejtën. Dhe cilat janë planet? E realizuat albumin e parë, që pritet të dali deri në fund të muajit I plot, për të gjithë ata që duan ta dëgjojnë, po më pas do të vazhdoni? Atëherë, ideja është e tillë që në momentin që do publikohet albumi, është parashikuar që të jetë një tur
Se kur ne nuk e dim akoma, mirë po mezi po e pres, like to be honest, mezi po e pres pjesën e turit, sepse pra shko sa unë qëndrova në Itali, ishte ajo ndjesia, like feeling like a rock star, you know? Fix ajo ndjesi ishte. Po turi ku do jetë? Do thënë Do jetë në Europë fillimisht, pastaj nëse do ketë një lloj suksesi, absolutisht këta kanë tendencën që ta shtrinë dhe më larg Amerikë. tani duke qenë se jeni të pesta nga vende të ndryshme, do jeni në këto vende, do me thonë do vini në Shqipëri, pastaj në Itali, si funksionon? Për në Shqipëri nuk di ç'të them me thënë drejtë. Po e di që është brenda atyre vendeve që këta duan që të shkojnë. Di që është Gjermania, Suedia, fillimi këto janë vendet e para. Po për Shqipëri nuk di. Nuk di. Rëndësi ka të shkojnë mbarë kjo dhe të nisë turi, sepse njerëzit kanë kaluar periudhë shumë të vështirë, izolimit dhe tani që ka filluar diçka të lëviz, fillon të ndihen edhe më mirë. Po. Prandaj thash për pjesën e turit që është një, si thuaç, bëhet. Nuk është se kemi një datë fikse, mirë po presim që të ndodhemi gjithkohës sytë e telefonit që come on, në një news. Xhoni ndërkohë është në fazë meditimi. Mesnatës. Mirë, unë do të bëj disa pyetje që vlen për të dy. Le të flasim pak edhe për karrierën, u bën shumë vite që të dy merreni me muzikë. E nisim pak me Irinën. Momenti i parë që ke dalë në skenë, e mban mend dhe si e ndjer? Faktikisht unë kam kënduar që 5 vjeç. Po, shumë e vogël. Po, sepse unë nga Pogradeci dhe i vetmi eveniment që ndodhte në Pogradeci ishte festivali i fëmijëve. Me profesor Xhuvin. Ai na mblidhte gjithë me të drejtën. Dhe di që kam kënduar në festivalin e fëmijëve deri në klasën 9. Ai sa më than, ç'do ti më këtu? Po pastaj si vazhdoi? E di që ke marrë pjesë në konkurse të ndryshme. Atëherë, unë tentova që të filloja studimet për kanto. Kam nisur në vit para gjimnazit, pastaj I dropped it, e lash aty. Kur kam qenë në universitet në vitin e dytë, pash audicionet e The Voice-it dhe këtu ishte ai kontakti, rikthimi me muzikën. Unë kontakt me muzikën kam pasur gjithmonë, po flas që pjesa e skenës. Në një publik që të shifte. Në një publik fiks, në një skenë. Dhe ke pasur emocione? Si është ky raporti me emocione? Se është shumë individuale kjo pjesë. E vërtet, atëherë, tani që te ajo zanafilla që më hodhi the stage-et. Te The Voice, kur ishte blind audition, like to be honest, kam qenë super stressed, shumë e stresuar. Dhe çuditërisht, në momentin sa po kaloj backstage dhe hyn sken, man, isha totalisht e çliruar. Dhe ajo ka qenë habia për mua, me thënë drejtën. Pastaj emocionet, mendoj që sa herë del në sken ka emocion. Edhe në live apo edhe në një festival, në një koncert që ka ndonjë karakter tjetër, është ajo pjesa e emocionit. Normal. Edhe kur je edhe live, pastaj merr edhe një emocion plus, sepse sheh edhe reagimin e njerëzve. Absolutisht. Xhoni? Ne kemi bërë këtë bisedë së bashku në fakt. Mirë, kjo vlen për të dy. Cili ka qenë, po them, shfaqja ose koncerti më i mirë që keni realizuar deri tani, që ju e vlerësoni si një gjë shumë të mirë dhe që keni akoma emocione kur e kujtoni? Koncerti. Koncert, apo live, zgjidheni ju. Atë përgjigjem unë para? Po. Girls first. Atëherë, unë gjithmonë që vetë edhe kur flas me Xhonin, ka qenë një live që kemi bërë te Hemingway, këtu e 5 vite para, 6 vite para. Po, gati 5. Ai ka qenë momenti i parë që unë kam takuar Irinën, mos gaboj. Po, ai ka qenë. Man, ai ka qenë një lloj live i veçantë, çuditshëm, in a good way, në një mënyrë të mirë gjithmonë. Ka pasur një feeling që të tipit që dhe kur i këndoja këngët, mund ta ndjeja mishin që më bëshe kokriza. Po për ty? Po, e njëjta. E njëjta. Po. Pastaj ka pasur edhe më vonë, po ato kanë qenë, si të thonë, ato fillimet që fillon dhe me Erinën të këndonim. Të gjurmët e parë. Po. Tani, e njëjta pyetje vlen pra për të dy. A keni një artist që ju frymëzon edhe sot e kësaj dite që rini e dëgjoni me orë të tëra edhe merrni ndonjë spunto, po e quaj artist. Unë njem historikisht këndoj këngë meshkush. Por që realisht po i këndon shumë bukur në variantin vajzë. Frymëzim, unë Tina Turner e kam pasur fiksim jetë. I have to say it.
por që edhe Beth Hart nuk mbeten brapa. Dhe ke nuancën e zërit të Beth. Po, e gjej vetëm më së shumti te këngët e Beth Hart. Po dhe Tina Turner absolutisht më pëlqejnë shumë. Man, divas. Johnny? Un kam disa, po sot për shembull po dëgjoja BB King. Po. I ka qenë nga frymëzimet e para, edhe sot nuk e di pse u riktheva atje dhe prap mundojmë të marr ndonjë diçka që mund ta përdor gjithmonë te muzika, sidomos te bluzi. Nuk të kam pyetur asnjëherë për zgjedhjen e kitarës, nëse ke dhe një instrument tjetër për zemër apo thjesht Po, ka qenë piano. Piano ka qenë fillimi, 6 vjet kam filluar jam ulur për të parë në piano, merrja mësime private, pastaj e lash për shkak të mësuesit që nuk ishte. Domethënë ishte instrument që nuk mësohet me dhunë, ajo ishte pak e egër. Edhe pastaj bëra një pauzë, hyra në futboll pastaj 6 muaj. Kotë fali. Do shkarkoje gjithë energjinë në futboll. Pastaj fillova kalova te kitara dhe momenti që vendosa të luaj kitarë ka qenë një koncert që ka sjell babi në shtëpinë e CD. Pa dal YouTube akoma atë kohë, ka qenë G3, 3 kitarista, Xhoni Treni, Steve Vai dhe Yngwie Malmsteen. Me një koncert në Denver në 2002. Ati ishte momenti që vendosa të luaj kitarë. Në fakt tani që po më thua nuk të kam dëgjuar asnjëherë të luash në piano. Ke hequr dorë apo ushtrohesh her pas here? Ushtrohem në shtëpi, kur më vjen në frymëzim për të shkruar në një diçka me përdor. Okej, dua që të dëgjoj një herë edhe duke luajtur në piano, se duhet të jetë shumë interesante. Të qenit këngëtar dhe muzikant më pas, një gjë që është pozitive, që ju e vlerësoni si plus, dhe një gjë që nuk është aq pozitive. Të qenit këngëtar. Po. Mos ta çoj vetëm muzikant. Nuk e bëj asgjë. Muzika është ndjesi e mirë absolutisht. Të këndosh note është something, you know, ke një lloj ndjesie pak më ndryshe se të tjerë. Duhet ta them. Absolutisht të gjithë e duan muzikën, por në momentin që e interpreton, kalon në një tjetër nivel, you know, like që ti ose bluzin që unë dua ta këndoj. E merr atë pain dhe ti e kthen në një eveniment pozitiv, në diçka pozitive, apo dhe stresin e ditës. Në momentin që duke kënduar shkarkon komplet emocionet negative. Negativja kush është? Sidomos në momentin kur je përfshirë te pjesa e live-eve, ndonjëherë të merr malli të kesh një jetë pas një lloj angazhimi. Dhe ndërkohë është ajo ideja që ti duhet të këndosh, mirë po ti je e lodhur. You know, është një përplasje e çuditshme. Po për ty John? Unë shijoj gjithmonë. Çfarë nuk shkon, po them, sepse e kuptoj ana pozitive janë shumë, edhe fakti që ju vazhdoni merreni me këtë lloj arti do të thotë që ndjeni komod, por çfarë nuk shkon, një gjë që për shembull do duhet të ishte ndryshe. E futa në mendime. Ose për Shqipërinë të paktën nëse mund të kishte më shumë aktivitete ose organizime ku të shfaqeshin talentet e reja ose të bashkëpunonin muzikantët më shumë me njëri tjetrin për të ndërtuar në një farë mënyrë ajo kultura muzikore midis, se vërdallë nuk është se janë edhe aq shumë të hapur për të punuar me njëri tjetrin edhe ti e shndrojnë tek ai rrjeti i vogël që kanë krijuar dhe nuk e hapin këtë. Nuk është se për shembull kur kam qenë në Gjermani bëni kështu jam session, edhe vinja në ato se kisha dëshirë të luaj muzikë, të shikoja se funksiononte. Pavarësisht se edhe aty kishte kështu cinizëm edhe gjëra, po prapë në fund të fundit blideshin edhe bënin qejf. Gjë që nuk ndodh në Shqipëri. Nëse është ajo egoja e muzikantit, mendoj që kudo në botë është kjo pjesa e egos, sidomos instrumentistët. Mirë, do luani diçka përpara se unë të vazhdoj me pyetjet dhe më që përmendëm Beth, mund të luajmë një gjë me Beth, si thoni? Po hajde. Po hajde. Bang, bang, bum, bum, Jemi bum, live. Bum, bum. Road is wide, the sky is black. Rattlesnake running down your back. Desert holes and highest moon. Bang, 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 boom, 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 boom. Bang, bang, in a room on fire.
Bang, bang, your sweet desire. Bang, bang, my love is true. Bang, bang, I'll die for you. Bang, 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 boom, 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 boom. Bravo, bravo, bravo. Unë gjithmonë e shijoj. Mirë, ndalemi në live që ju bëni dhe di që bëni shumë. A ka pasur ndonjë moment që ka shkuar diçka keq dhe që ju nuk e keni parashikuar dhe pastaj ju është bërë mësim, po them, që keni kuptuar një gjë që nuk e kishit menduar? Atë flason lutem. Jo, ti më pas. A ka shkuar keq? Shumë herë. A keni mësuar? Jo. Jo, ky është problemi. Po mirë, më tregoni pak çfarë ka shkuar keq. Çfarë janë ato gjëra që ju nuk i parashikoni dhe pap ndodh? Unë s'mbaj me ndiharoj. I ke fshirë direkt, po ky është problem, sepse nëse do i mbajmë mend, do i mësojmë. Atëherë, nuk është specifikisht vetëm brenda grupit problemi ose vetëm brenda neve që luajmë muzikën. Problemi janë edhe janë problemet jashtme, si thua, fonia, ambienti, ka probleme nga më të ndryshme që normalisht papritura ka, se mos në momentin që ti këndon live. Tani me që përmende ambienti se po përfituroj një skend, mua më ka ndodhur shpeshherë në aktivitetet që kam bërë që momentin që jam në skend, shoh më qëllon përballë një fytyrë shumë e mërzitur. Dhe ndërkohë që ti flet ose ti këndon, ai vazhdon të jetë i mërzitur, po në këtë rast si ndikon tek ju. Se unë kam më të thjeshtë, e heq fokusin dhe vazhdoj me fjalët. Unë kam një gjë pozitive në këtë drejtim. Fakti që unë asnjëherë nuk e mbaj mend tekstet e këngëve, përmendesh? Unë nuk shoh asnjëherë njerëzit. Me raste shumë të rralla dhe nuk është se përqendrohem që ta shoh konkretisht se çfarë është një person duke bërë me dhënë drejtën. Dhe kam një tendencë që këndoj gjithë kohës me së të mbyllur. Ke parasysh ta shijoj vetë në veten time një herë. Krijon botën tënde. Po ti Xhon, si e ke? Unë ishim mbyllësit edhe. Po të kam parë shpeshherë që je në një dimension tjetër pastaj. Po sa herë qëllon që të improvizoni? Kur punoni bashkë, ju bëni një listë të këngëve, do e nisi me këto, do vazhdoj me ato. A ju ke qelluar që ti ndryshoni këtë gjëra në moment fundit? Dhe pse ndodh ky ndryshimi? Tash mos bësh se shpirti i keq. Unë mund ta kem shumë të qartë me fjalë çfarë do këndoj, por që kitaristët janë kështu, kape këtë dhe nuk të pyesin fare thjesht. And I was like, the fuck you were doing? Jota. Por pastaj vazhdon çdo gjë, okay? Kështu që nuk është se kuptohen nga të tjerët. Femrat kanë superpower që ti janë kështu multitasking, ti kapim gjërat kështu në ajër. Dheni, është hera e parë që ti punon me grup, me këtë grupin e vajzave, më përpara nuk e qenë pjesë e një grupi. Jo. Dhe je më mirë, edhe pse është eksperiencë e re, por ndihesh më komode brenda një grupi apo je më komode kur je vetëm? Atëherë, në momentin që këndon me vajzat të tjera, në rast me Venus 5, është ajo gjë që nuk është përgjegjësia vetëm mbi ty. Sikur shpërndahet përgjegjësia, por në këtë rast është edhe problem, absolutisht, sepse duhet jemi të gjitha unison ose një mendje ose jemi on track me njëra tjetrën. Kur je vetëm, kur je solo është çik më ndryshe sepse është ajo tendenca që ti edhe mund të manovrosh, ndërkohë që kur je në një grup dhe këngët janë fikse, sidomos në momentet kur je me label, ti do jesh shumë punctual, shumë fikse me çfarë do lloj gjëje që bën. Nuk ka modelime, ku diun gjëra të kalosh në momente improvizime, sikurse unë bëj me çunat që ne luajmë bashkë. Kur je vetëm është ajo ideja që je ti in charge për ta drejtuar gjën. Ndërkohë që kur je në grup duhet të jesh part of the group, të tipit vokalisht, mund të jesh një mendësi me ato. Po për ty Xhon? A do duhet ishe pjesë i një grupi? Po, pse jo? Pse jo? Ndërkohë unë po mendoj e shumë gjëra dhe dua të të pyes Erina sepse Xhonin e kam bërë këtë bisedë për punën e zhanreve muzikore, letërhiqet. Ti e di që ke këtë tendencën e blues, jazz, rock, gjithashtu. Guess what? Atëherë, unë e dua shumë bluesin, e dua shumë rockun, jazzin. Jo dhaj shumë? Not actually. Jo, dhe aq me thënë të drejtën, te doom jazz janë,
disi. Por të jazzi klasik, absolutisht më pëlqen ta dëgjoj, por që nuk është se zgjedh ta dëgjoj me free will. Dhe aq më tepër ta këndosh pastaj. Dhe aq më tepër ta këndoj, sepse edhe vetë mënyra e se si unë këndoj është jo aq lëvatuese. Sa jazzi do që të këndosh, ose jo aq clean sa jazzi do që ta këndosh. Për sa i përket shijeve të mia muzikore, me atëherë, më pëlqen shumë epic metal, më pëlqen power metal, symphonic. Pra në gjimnast unë jam rritur me këto gjëra. Këto kam dashur, ndoshta që edhe me vogël. I mate ka dashur ose më ka rritur me Manowar. Pra unë që 5 vjeç unë doja të isha valkyrje, ndërkohë që gjithë të tjera donin të ishin princesha. Tani këtë pasionin për muzikën e ke nga babai në familje? Babi është muzikdashës. Mami është këngëtare. Ka qenë pjesë e grupit Nostalgjia, është një grup i këngës qytetare përgëdecare. Ka pas qenë pjesë e grupit. A ke kënduar me mamin? Keni bërë kështu duete her pas here? Oh my god, no. Jo, vetëm The Voice na detyroi, na vëri në një pozitë shumë të çuditshme, që do të bënim atë klipin e çuditshëm. Edhe ndodhi që të çuditshmin e ka gjithë. Dhe ndodhi që unë dhe mami duhet këndonim me njëra tjetrën te dhoma duke bërë punë të shtëpisë. Man, that's not real. Dhe çfarë kënduat? Një nën vetëm një nën ka në botë, ëmbël. Something like that. Shumë si kështë dëgjuar asnjëherë në Shqip, Erina. Domethënë gjithmonë imazhi yt më vjen me këngët e huaja, por në Shqip jo. Nga shqiptarët ke një artist të preferuar? Të ri ndoshta të vjetër, nuk ka rëndësi. Një që e ke. Po të kisha do më vinte dikush në mendje. Fakti që s'të vjen domethënë. Mirë, unë në këtë momente nuk do ta vëm Xhoni në punë, do ta lëm për në fund, por dua diçka nga albumi. Diçka që njerëzit të kuptojnë pak se çfarë do përmbajë albumi. Kënga titullohet Tom and Miss Emily. E ulim pak bazën, të lutem Larti? Atëherë, unë do më dhe pjesën që unë këndoj. Po bëhem selfish. Wouldn't you regret it if you died without trying? Nobody will know if the sun comes up tomorrow. A diamond in the rough, much more than meets the eye. Go baby, go, go baby, go tell the world. A diamond in the rough, you're gonna reach the skies. Go baby, go, go baby, go tell the world. Yeah. Bravo. Edhe imagjino pastaj kur ka dhe muzikë shumë e bukur. Dhe të uroj shumë suksese dhe e di që do bësh gjëra akoma më të bukura se kaq. Shumë faleminderit. Tani ngelimi prapë te zhanri muzikor. A ka një zhanër muzikor përjashto tallavan, se për mua nuk u kolli Xhoni direkt. Një zhanër muzikor që nuk do ta provoj asnjëherë dhe pse? Që nuk do ta provoj asnjëherë. Shika, mua më pëlqen të eksperimentoj. Të dal nga jo comfort zone, përpiqem shumë që t'i bëj këto lloj gjërash, dhe pse nuk është se i bëj, por që them të vërtetën, realisht nuk është se kam një lloj përveç sallavas kur dhe ti. Unë e kam kënduar dhe këngën popullore. Qytetare. Hajt një herë prit të dëgjoj një herë. Po, kam kënduar. Prit, kam kënduar dhe me gjyshe një këngë me thëllënza. Me gjyshen. Me gjyshin. Me gjyshin. Po, prit, u kujtova se dhe gjyshi im këndon, po. Është e vërtetë. Ja një familje artiste. Tani një gjë shqip unë dua. Një pjesë të vogël, atë që ti ke më për zemër. E një këngë shqiptare. Se e vështirë po. Oh my god. Okay. Oops. Ede union Kambës më mbajnë Po më mundon Një dashuni
Tash për çdo nat firaki edhe ven, gjithkon që elmon, po më ngushllon, ti mundesh me më shpëtu, të lutem ndihmo, se jetën ma elmoj ky sharap, çdo got po të qot për qafuem me të. Si spate pak më shirë, me mloni komat mirë, kur gjitha ty t'i dash, preka kjo pabesi, pse vuthjet haram i ke ba. Sa bukur, dhe nuk di pse direkt automatikisht në mendjen time erdhi kjo këngë që do të rrinte aty dhe ti e bëre. Bravo. Thank you. Shumë bukur. Well, kam pëlqen. A ka pasur ndonjë artist që ju ka dhënë ndonjë është e vlefshme për të dy pyetja, që ju ka dhënë një këshill që ju e mbani vath në vesh? Jo? Unë kam qenë në The Voice që përsëpozohet që unë të merja këshilla. Ndonjë këshill specifikisht, unë nuk është të mbaj mend të drejtë, por që okej, di që Kamela më ka ndihmuar goxha me këtë pjesë. Kam sa extension, kam sa shtesa të zëri im që më është dashur shumë që të punoja. Kam të melizmat e mia, ndoshta pak të tepruara, I kam pasur shumë të tepruara. Di që kam vënë vesh nga Kamela që don't do that, so yeah. I owe you that. Xhoni, po ti? Kam marrë këshilla, po nuk është se I mbaj më specifikisht. Xhoni e fshin çdo gjë nga trupi. Po që I kam vlerësuar. I ke vlerësuar për momentin. Po jo se ke ndonjë gjë që të ka ngelur dhe Po. Okej. Por çfarë jeni krenar sot, ju të dy? Përgjigjo. Faktikisht unë jam krenare. Për vetë faktin që studimet e mia kanë pasur totalisht një korp tjetër ndryshim ekstrem nga muzika, por që unë nuk e kam lënë muzikën asnjë lloj momenti. Edhe kur kam qenë ekstrem keq, like I'm gonna drop it, do ta lë me kaq, ja, ishte si thirrje e brendshme. Kështu që unë jam krenare që nuk është se kam mohuar atë thirrje të muzikës. Qoftë me këto arritje të vogla, madje. Thanks to the universe. Dhe pjesa e kontratës ka ardhur në një formë shumë të çuditshme, shumë të çuditshme, sepse ata më kanë gjetur mua në YouTube, aty më kanë bërë kërkesën dhe unë nuk më besoja që ishte e vërtet. Dhe çuditërisht 2 ditë më përpara kisha shprehur dëshirën që unë doja të këndoja metal. Literalisht. Dhe të gjithë më thonin mua, are you fucking insane? Që seriozisht çfarë duke folur, s'ke lidhje ti. Men, dua ta provoj në fundit. Dhe shef, jam eksperimentative, you know? Xhoni? Unë di, unë jam në një fazë eksperimentime tani edhe disipline, kështu që nuk di. Edhe më shumë më pëlqen përullëzia se sa krenaria. Kështu që nuk di çfarë të them. Mirë, nëse do t'ju jepej mundësia që të luanit live diku, a keni një vend që do donit kishit një koncert tuaj dhe me kë do donit bashkëpunonit jashtë? Që se fillova, unë kam këtë që her pas here ndërroj me sy hapur. Por ju shoh të dyve në një skenë më të madhe se Shqipëria. Ju kush është ai vend I ëndrave që ju do doni të luanit atje? Për mua është Royal Albert Hall në Londër. Në Londër. Po me kë do doje të luaje? Kë do doje të kishe program? Do doja të kisha një koncertimin Solo. Vetëm ti, askush tjetër. Jo, sigurisht. Po sem për shembull këtë zgjidhje për të kënduar, përveç pjesës solo që mund të bësh. Do kisha dëshirë të këto pjesët instrumentale që jam duke punuar. Dhe që janë shumë bukura. Dhe unë po pres që ti të mbarosh, që ta bëjmë publike edhe për njerëzit e tjerë. Se ka dhe pak punë. Irina, po për ty? Ndryshe nga Xhoni. Atëherë, Walk-in Open Air është, si thuash, maja e skenave që unë do doja që ti isha. Dhe nëse do doja të kisha një bashkëpunim, pse jo me Power Wolf ose Sabat, dhe ishte super cool. Zgjedhje shumë e bukur. Madje unë aspiroj ndonjë kontrast tjetër ka
nose, me nuclear blaster or something like that. Sepse ato janë ato lloj labelash që ta mundsojnë dhe që të luash në këtë lloj skene. Tani, nëse do ktheheshit pas në kohë dhe do të ktheheshit edhe një herë në fillim, por me eksperiencën që keni, do të bëni diçka ndryshe në rrugtimin tuaj? Po e bëj pyetje duke ju futur në mendime. Atëherë, duke e njohur se çfarë natyre jam, unë di që nuk gjërat që kisha bërë njësoj si i kam bërë. Dhe pse e di ku ka qenë problemi, që ndoshta më kam mbetur merak pa bërë diçka e caktuar. Po still e di që prapo të shkoja dhe të isha e vendosur në një lloj situate, sikurse mund të kem qenë atje kur unë kam mbetur për shman, si thua, do sillesha prapë njësoj. Nuk do ndryshoj gjë. Se besoj. Të njëjtën gjë dhe unë tani që po e mendoj. Xhoni, po për ty? Unë jo, nuk do ndryshoj gjë. Asnjë gjë. Je okay me këtë pjesë. Erina, këndon në dush? Se përgjithsisht këngëtarët këndojnë, po jo vetëm këngëtarët, dhe njerëzit e thjesht fillojnë të her pas here na nurisin diçka. Po. Gjithë kohës. Blindojnë tullë, shëndoj copë. Atë përpiqem të eksperimentojmë jazz, John. Pyetja e fundit fare dhe pastaj do ju lë kohën që ta mbyllim me një këngë që do përzidhni ju. Nëse dikush që është në dëgjim tani ka pasion, ka vesh muzikor, do të këndoj apo të luajë një instrument, çfarë këshille do t'i jepnit? Erina në ditë të thotë vazhdo me ëndrrën tënde. Po, faktikisht mos dorë, përpiqu. Asnjëherë nuk e dihet. Nuk më them punë praktik. Punë dhe praktik. Mirë. Me çfarë do ta mbyllim? Me çfarë këngë? Tallava? Jo, faleminderit. Do ndroj kanalin. Shika, unë mendoj, me qenë se jemi kështu është dhe mesnatë, afër mesnatë. Pse nuk ndojmë I'd rather go blind. Shumë bukur, më pëlqen. Okay. Something told me it was over when I saw you and her talking. Something deep down in my soul started to cry, girl, when I saw you and her working round. I would rather go blind, boy, than to see you walk away from me, child, no. Still you see, I love you so much that I don't want to watch you leave me, baby. Most of all, I just don't want to be free. And I was just sitting here and thinking of your kiss and your warm embrace. Well, the reflection in the glass that I had to your lips, now baby, revealed the tears that was on my face. And baby, I would rather go blind, yeah. And baby, I would rather go blind.
Shumë faleminderit. Unë ju uroj të dyve shumë suksese dhe e di që rruga juaj është e vështirë, por jeni aq të mirë dhe aq këmbgulës, dhe di që doja dilni mban deri në fund. Thank you. Faleminderit edhe që ishit prap Xhoni në Zërat e Mesnatës dhe Irinën, dhe ju ftoj të vini sa herë të dëshironi, qoftë edhe për të kënduar diçka të vogël dhe pastaj të vazhdoni punën tuaj. Me kënaqësi, me shumë kënaqësi. Po, kur të dali kënga e re, pse jo? Patjetër. Edhe dëgjojmë të plot pastaj. Shumë faleminderit. Ishte shumë kënaqësi për mua.